Në fakt, unë doja një qëndrim tuaj në lidhje me bashkëpunimin që ka Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit me prokurorinë speciale, por edhe me prokuroritë e rrethëve, duke u referuar edhe eksperiencave të viteve të kaluara që akuzonin njëri tjetrin kryesisht për dëmtim të provave në vendet e ngjarjes. Në sot mbledhjen e qeverisë është miratuar dhe rekomandimet e qeverisë sa i përket luftës kundër kriminalitetit, por sa i përket bashkëpunimit me prokurorinë e posaçme, gjërastin të them që në vlerësimin tim dhe të drejtuesve të policisë shtetit, bashkëpunimi është i shkëlqyer, më rezulton që nuk kemi asnjë operacion të përbashkët të prokurorisë posaçme dhe të policisë shtetit që të ke pasur le të themi rrjedhjet informacionit. Të gjitha operacionet kanë qenë suksesshme, të gjithë personat për cilët janë lëshuar urdhër arresti janë mundur të identifikohen, të bëhet gati procesi dhe më pas të arrestohen nga policia e shtetit. Në fakt ky bashkëpunim po vijon edhe në luftën për të dhënë fund pandëshkueshmërisë që ka të bëjë me personat të cilët i shmangen drejtësisë. Kështu që edhe në këtë aspekt ne vijojmë të punojmë së bashku. Mund t'ju them, për shembull, mund t'i referohem operacionit më të fundit, të iniciuar nga policia e shtetit që ka të bëjë me luftën kundër emigracionit palishëm, dhe më pas me bashkëpunimin e shkëlqyer me prokurorinë e posaçme, përgjatë së cilit, i cili vazhdon, derim tani janë arrestuar një numër i konsiderueshëm personat përfshirë në rrjetet të trafikimit, por janë arrestuar dhe punonjës policisë, kryesisht të Departamentit Policisë Kufitare, të cilët janë të përfshirë në veprimtari ose në mbështetje të veprimtarive kriminale. Duhet ta theksoj se procesi i vetpastrimit të policisë shtetit është një proces i rëndësishëm, është prioriteti im kryesor në detyrën e ministrit Brendshëm, dhe të mos harrojmë që ky proces lidhet drejt për drejti edhe me bashkëveprimin me të gjitha agjensitë e tjera lizbatuese, qofshin këto vendes apo të huaj. Kur them agjenci lizbatuese, prokuria posaçme dhe prokuritë e jurisdiksionit përgjithshëm janë aleatët tanë të rëndësishëm për ta çuar përpara këtë proces, dhe po ashtu edhe agjensitë e tjera lizbatuese, sikurse është Interpoli, sikurse janë Europoli, dhe të mos harrojmë, dhe këtu mund t'ju marrë një shembull, që vlerësimi i agjensive ndërkombëtare lizbatuese për vitin 2023, policia britanike dhe ajo metropolitane kanë shpallur policinë e shtetit si partnerin e tyre më të mirë sa i përket bashkëpunimit. Dhe kjo lidhet drejt për drejti me besimin dhe me punën efikase të zhvilluar nga policia e shtetit. Por unë nuk e fsheh që ne ende nuk jemi aty ku unë dua të jemi, dhe që ka të bëjë me gjykuesin ton kryesor. Dhe gjykuesi ynë kryesor është publiku. Dhe unë pres dhe punojmë çdo ditë bashkë me çdo punojës policisë së shtetit për ta bërë këtë institucion dhe këtë organizatë partnerin më të besueshëm të qytetarëve. Ata janë ata që na gjykojnë. Faleminderit.